Fatije Kullaj dhe Dashamire Deliu hyn me pranga në gjykatën e Krujës si kultivuese të bimve narkotike. Njëra mbeti në qeli, ndërsa tjetra do të qëndroja arrestuar në shtëpi. Dy gratë ishin mes 16 personave të arrestuar pas një aksioni të gjerë të policisë kundër bimve narkotike në Krujë. 6 prej tyre, përfshirë edhe 56 vjeçaren, u lanë në qeli, nën masën e sigurisë arrest me burg nga gjykata e Krujës. 5 do të hetohen për kultivimin e bimve narkotike nën masën e sigurisë arrest shtëpie. Gjykata vendosi ta liroj kryeplakun e fshatit, Flamur Halilin, dhe punonjësin e OSHE Servin Perlica, duke vendosur masën e sigurisë detyrim paraqitje. 3 persona, përfshirë një 18 vjeçar, do të dalin të mërkurën për para gjykatës për të njohur me vendimin e togave të zeza për masën e sigurisë. Ndërkohë, 24 persona të tjerë mbeten ende në kërkim nga policia. Gjatë operacionit të forcave speciale në fshatrat e Krujës u zbuluan rreth 20.000 rrënj kanabis dhe një laborator i kultivimit të bimës narkotike përmes ngrohjes me llampa.